Të nderuar delegat, të dashur miq. Unë kam dashur të besoj te Partia Socialiste që kur isha në gjimnaz. Edhe shikoja se Edi Rama donte një Tiranë e cila kur ai fliste, dukej jashtë çdo realiteti, përtej kufirit të të mundurës. Sidomos po të kishe parasysh lumin dhe llumin që e kishte marrë me vete këtë qytet. Në vitet e kaosit, kioskave, gropave, plerave. Edhe në vitin 2013, kur vendos atlija Londrën, ku kreva studimet, ishte po ai besim i vënë në provë, hap pas hapi e vit pas viti që mësoli këtu. Pikërisht, sepse Edi Rama dhe Partia Socialiste morën mandatin për të rilindur Shqipërinë. Nuk erdha për të marrë me politikë, as për të punësuar në shtetë, por erdha sepse ndjeva. Besova që po niste një kohë e re, dhe minimumi, qeveria nuk do të ishte më gogoli atyre që nuk ishin në rreshtin e partisë saj. Prova më fantastike e këtij besimi, dhe qysh në fillim, ishte kur Edi Rama si kryeministër dëgjoi zërin e mira e mira të rinjve dhe qytetarëve të Tiranës kur i than jo çmontimit të armëve kimike në Shqipëri. Çfarë kontrasti me ata që nga dritaret e kryeministrisë, të rrethuar me gardh si një burg, hapën zjarr dhe vran protestuesit paqësor në bulevard. Besoja po ashtu se Shqipëria nuk do të mbetej më si një hije e dyshuar dhe e përçmuar në sytë e botës. Dhe ja ku jemi sot. Shqipëria respektohet kudo si e barabart, në çdo forum ndërkombëtar, dhe kryeministri ynë që na përfaqëson të gjithëve me dinjitetin dhe krenarinë e munguar për aq shumë vite. Mendoja se transformimi ndërprer me dhunë Tiranë kur grabit mandati i tij i katërt në kryet bashkisë. Nga drejtësia e kalbur edhe e kapur prej fyti, do vazhdonte edhe më fort. Jo vetëm për Tiranën, por gjithë Shqipërinë. Dhe ja ku jemi sot, Tirana është një lokomotive pa ndalshme ndryshimi, që tërheq turist gjithnjë e më shumë, frymëzon arkitektë të famshëm ndërkombëtar, që projektojnë ndërtimet pa imagjinueshme deri më dje. Nxit emigrantë që të blejnë shtëpi, nxit supermarkete të mëdha e të vogla që të hapin dyra e treja. Kur u ktheva në vitin 2013, vura dihet e mia në punë në sektorin privat, duke angazhuar në projekte të ndryshme, dhe vetvetiu u bëra një mbështetëse e flakt e Partisë Socialiste. Kur në vitin 2021 dëgjova që ishte hapur një derë, edhe për ata si unë, që Edi Ramën dhe Partinë Socialiste e kishin mbështetur ndër vite, po pa hipur vetë në skenë, pata një ndjesi të dyfisht, dyshimi dhe tundimi. Platforma deputeti që duam ishte njërisi që doja ta provoja, duke u regjistruar, por nga ana tjetër kisha atë frikën e zhgënjimit se mund të ishte thjesht një lojë. Mjedisi ynë, sigurisht, nuk është më motivuesi i mundshëm për tilla aventura, sepse këdo që pyet në këto raste, shikon si kur je budalla në rastin më të kesh, apo si kur je bërë për keqardhje në rastin më të mirë. A jenë të rezi që i beson këta? Po kush ta jep hakun këtu? Po pse o gocë bësh fasad kod për lojrat e këtyre? Këta janë gjithë njësoj, avazi vjetër e shumë të tjera. Megjithatë, thashë që ta provoj. Qoftë edhe për të provuar që ishte vetëm një lojë. Dhe kështu, nëse kam iluzionet kota, të paktën nuk do jem më aq besimtare naive sa jam. U regjistrova në platformë dhe ja ku jam sot. U bëra pjesë e skuadrës PS 2021. Mora më pak vota se sa më duheshin për të bërë deputete. Por gjithsesi, mësova gjëra të reja. Dhe mbi të gjitha, u shqeva besimin tim, duke e provuar konkretisht se të guxosh të ndërmarrësh një hap të tillë, nuk është as pak një iluzion i gabuar. Më pas mu dha një detyrë e më më bën deri madh i përfshirjes në qeverinë e Edi Ramës. U bëra e njohur fillimisht nga memet, e krijuara për emocioneve, kur dilja përballë kamerave dhe kisha përballë sallën e parlamentit, dhe herë të para, për të qenë sinqert, më dukeshin si gryka zjarrit një skuadre pushkatimi. Por nuk më mungoi asnjëherë mbështetja dhe inkurajimi kryeministrit, që më thoshte, ti vazhdo bëj punën, me kamerat e me publikun do mësohesh natyrshëm. Kështu ndodhi, dhe i falenderoj me mirënjohje kolegët e mbi gjitha koleget, të cilët më ndihmuan të kuptoj shumë gjëra, dhe të mësoj se kjo nuk është thjesht një punë, por është një betejë e përditshme për të bërë punë të mira, duke kapërcyer lloj-lloj pengesash e vështirësish. Sot më është besuar një detyrë që e kam edhe më përzemër, e kujdestare së platformës deputeti që duam, ku edhe në emër të kryetarit të Partisë Socialiste, por dhe skuadrës të angazhuar me këtë nismë, i sigurojmë të gjithë ata që duan të hedhin hapin për të kërkuar të jenë pjesë e skuadrës PS 2025
se do trajtohen me gjithë respektin e duhur dhe si pas meritës. Këtë herë, platforma është më e pasur, dhe besojmë se reflekton mësimet dhe eksperiencën e fituar nga 2021, por, sigurisht, me vështrim nga Shqipëria 2030. Aplikimi është fare i thjeshtë. Platforma deputeti-shqiptuam.al do të hapet sot për të gjithë, dhe do të mbetet e hapur për përmirësimet më teshme në ndim të interesuarve. Një formular i thjeshtë, jetë shkrimi juaj, dy letra reference nga dy mbështetës të kandidatit, dhe një video e shkurtër e realizuar nga kandidati për të motivuar regjistrimin e tij në këtë garë të hapur. Një risi këtë vit është se do të jepet mundësia kandidatëve të vënë theksin te një temë që ata kanë veçanërisht për zemër, e cila mund të jetë një çështje që kandidati mendon se Partia Socialiste nuk e ka trajtuar mjaftueshëm apo nuk e ka trajtuar si duhet. Po kështu, kandidatëve do të jepet koha dhe mundësia që të angazhohen në terren dhe në rrjetet sociale për treguar aftësitë e tyre komunikative, organizative dhe bashkëvepruese me ndjekësit që ata do të bëjnë për vete. Fuqia e vërtetë e Partisë Socialiste është aftësia për të reflektuar, duke ndryshuar vetveten në vimësi, duke ecur përpara me kohën që ndryshon. E së fundi, për të lejuar mundësinë e aplikimit për gjithë ata që janë të angazhuar në organizata ndërkombëtare apo që kanë angazhime të larta në sektorin privat në Shqipëri apo jashtë vendit, këtë herë aplikimi ka dhe opsionin konfidencial, si një kohë që duhet për të pjekur mendimin e angazhimit publik, duke testuar edhe seriozitetin e kësaj platforme. E di se shumë prej atyre, nga ata që vërtet i duan Partisë Socialiste 2030, e dyshojnë angazhimin partiak. Mendojnë se politika është vetëm për politikanët, e gabimisht besohet se janë të gjithë njësoj. Plot për tyre i friken trillimeve, baltës, në media, në parlament, sajesave dhe gënjeshtrave, që mund të dëgjojnë për veten, familjet, të afërmit edhe shokët e tyre. Jam e fundit që mund t'ju them se kjo nuk do ndodhi. Duhet ta dish paraprakisht se sa më shumë të dallohesh, aq më shumë ka gjasë që kjo të ndodhi. Duhet përgatitesh, t'i dëgjosh edhe t'i shohësh të gjitha, ato që nuk i ke imagjinuar dot. Duhet ta ndash mendjen se do përballesh me lloj-lloj personazhesh, që jo vetëm do të parajgjykojnë, por do të zerojnë në publik integritetin dhe punën. Por duhet ta dish gjithashtu se mund t'ja dalësh mban, se asgjë nuk është më e fortë se qëllimet e pastra dhe e vërteta e punëve të mira. Kjo është dhe fuqia që motivon platformën Deputeti që dua. Për gjithë ata trinj që sa herë shohin parlamentin dhe debatet politike, i bërtasin televizorit, sepse janë të bindur që ata kanë më shumë për të ofruar. Për gjithë ato vajza dhe gra që janë të bindura se mund bëjnë më shumë në luftën për barazi, kundër dhunës gjinore, kundër dhunës në familje, kundër paragjykimeve dhe pengesave, që sot e gjithë ditën janë më të ndaja për vajzat dhe gratë. Për gjithë ata profesionistë që janë të bindur se mund t'japin më shumë ekspertizë për lishmërinë, ekonominë, financat, bujqësinë, mjekësinë, arsimin, shkencën, teknologjinë dhe që besojnë fort se mund ndikojnë në forcimin e rendit ligjor, në rritjen ekonomike, në drejtësinë sociale dhe zhvillimin teknologjik për Shqipërinë 2030. Për gjithë ata jashtë Shqipërisë që kanë marrë dije dhe kanë dëshirë të japin Shqipërisë diçka të re nga eksperjenca e tyre. Për Shqipërinë 2030 nesër, na duhet një Parti Socialiste 2030 sot. Ne jemi këtu për këtë, me Edi Ramën dhe qindra mira qytetarë që e kanë bërë këtë parti një lokomotiv fitoresh për Shqipërinë tonë. Ju faleminderit.